Jam Albana nga Mitrovica. Hajde. Jam onkologji me kimio. Veç deshta, të falenderoj motrat e onkologjisë. E, prej onkologjisë je tu na ndjek? Po. jam me kimio. Kom thirrë në për sigurim, Albana jam. Te Mitrovica. Ti ke qenë mirë, moj? A? Ke qenë mirë? mirë. Kom qenë mirë, jam kanë kontrollat mjekve, se qysh të po. Ka shku shkallën e tretë, po tash jam me kimio, të mbajta. Jam mirë, jam shumë mirë. Shumë jam mirë. Edhe, po veç deshta me ju falenderu motra. Kish pas, me ish konë mirë, me konë hala ma shumë, se qaq lodhe, me neve. Ama janë shumë të mira. Shtu të Falenderoj ty. Që na jep kurajo për të çmoj. Fol shumë. Po do të falenderoj unë aty e gjithë dhe familjes tem e Zotit që jam kaq mirë. Shumë u gëzova që të dëgjova moj. Edhe unë. A besoj në mora lidhen me dytën në çudita. Se nytna. Njerëz me fat, njerëz me fat. Ama jam shumë me fat. Që kam shumë njerëz nga veti që i du shumë, kam do. Që kam besim në Zot e që kam ja dalë si shumë tjerë. Mos mos harro nëse të duhemi këtu jemi. E di, ne nuk kam nevojë kurgjo. Jam të qeta në spital, nuk më ka ra me ti kurgjo. Jam shumë mirë. Me kënd je atje? Jo, me burrin. Burrin e kam krah. Edhe sa ke mo i ke? E kam edhe një. Edhe tani kam me ba analiza, mjeku po më jep shpresa shumë të mira, shumë mirë jam. Hajde forca Albana, shoqja jonë. Forca shumë njerëz, forca shumë njerëz, unë qëtë kam forcë për në nalë, e din familja. Për sa ta do të shumë forcë me pasë që. Se ja del, nëse ki forcë, nëse ki vullnet, vdekjen po. e kemë caktum, e kemë hak. Minutën. Me smujt dohet me pas vullnet, me marrë me vete. Edhe ja del. Këta e kam për pacienta tjerë. E për neve që ankohemi për sende koti, që që... Ah, atë që e thëmë shpe? Të shumë po më dhem këtë, po më dhem këtë. Qysh që vjen marrë, mëre? Unë s'po ankona. Po unë nuk ankona kur. Për mu që dytën, keshi foli e talë, stala, jam shumë mirë. Nuk e lama ma mujtë smuja kur qafin. Deri kur je atje? Këto janë... Sa zgjat ke më sot? Zgjat e kanë në shëtinin dhe që jam shumë herët, në gjashtë më kanë në gjashtë po. Pretem se në ora 11 do të vi te dyert e onkologjisë. Sa me të përqaf. Po. Ma, okej. Do të vi.